Noja, thoja, ky do që t'i nxjerrë këta video se ka me i bë gung me i denoncu, me rob shtëpi. Po shoh zotin për çto i ka lyp, se so atë nata kur e atë nata kur e ku morën në telefon privat, mos i u rraf, mas 3 ore e ku marr për zotin u kon spital. Po unë nuk um bo inqizime, se s'jam për me bo inqizime o kush. Edhe s'kom desh mi qit asnjë gjë. Po ai le, po për burr. S'kom pasi njeri është. Po shok, Po, vlla, është unë se njeri, di. është një, u kon një, u kon njeri ato se s'po po du me publiku atë njerin që u kon ato vend ngjarje, kur janë orë policia, janë orë për 30 sekonda policia. Ato e kanë marrë dekt, e ka kryt e plast o shok, një ti rrun flok, po se pat kryt e plast, unë të kam bërë çka dush. Një, e dyta. Nesrit, kur u dol pi spitalit, ka shku i ka marrë kufjet edhe kapelen e ka marrë ato, te lulishtet. Po, Është njeri që më ka tregu e atujt, i rrethit. Po. Edhe kam inqizimit për zoti, po s'ja publikoj njerit inqizime se e ka marrë, ka shku te lulishtit, i ka hup kufjet edhe Vllai, ti Bos është. Po ja, mër, ti nëse të ka ram qaf, ti të paktën me sa kam kuptuar ti si janë ato çuna që i bën për audiencë, i bën për show, i bën për famë. Ti Po shok, ç'a duhet një ti javë di, ditë, kështu ti ke një bërë. javë, pa i bas një gja, një javë dit, ka sha, nuk u nal një javë dit u sha, kët. Se unë e di për shka e ka, ai e ka lyp vet rrehen për me qu, në atje në Suedi ku jeton, edhe me ja dhonë shtetit e me marr letra, për këta e ka pasaj. Ç'a thua re? Për zotin po. Po shefe se alo gjanat kanë me dalë mrapa, e shef. Po pse, pse denoncoj, Unë e di, unë e di që është i kështu, pse e kanë është i cik. Pse, po mos i sorra, pse kanë denoncu kushën teme e Taronit e ka fut mrena, sot e kanë marrë njerëzit, e kanë marrë zit. Ma Për shka? merr menja, me rob. Shiko, unë kishe, se ka qenë i çik fëmijë prapë, ky, se ka vjedhë farmaci ky kur ka qenë i vogël, ka qenë kalamaj i keq. I ka hyrë farmacisë mrena e ka vjedh. Po, kur po thoshte këtë, kur po thoshte këtë muhabetin e juj, unë dhe besoja dhe jo, po me tinën, pastaj më mrapa, kur thoshte ta nxjerrim videon, thash me 100% ky do me i bënë i gu që do nxjerr videon, a jam unë Zotin ajo. unë e kom ditë pse kërkoj ke videon, ka kërku videon për denoncim. Se s'do isha me qit as me publiku pasha Allahin. Po kur thojke se s'm kanë bërë gjë, o kush që e pasha Allahi, më ka thirr njeri aty, se e kam edhe ti ngjizune, po nuk e qes ato, se nuk e fos njerin mrena, se i bje me e fut me prej mbes. Po shok, për 30 Po, mër, sekonda ti si tha janë orë, unë e tha jam kon vetë që ato, për 30 sekonda tha janë orë policia, janë orë dhe spitali e kanë marrë, e kanë tërheq zvarë, e kanë marrë, tha. Edhe ai njeri, si u kon ato, për zotin tha nuk u menu se pështon ai, si u bon, se tën gjak tha u kon, se e ka kryt e plast. Po tash ti unë ti kam flok kaq edhe ta silli kryt kështu kush i jetë ajo. Hiq i thuj flok, po nuk pat, kryt e qame, unë ty të kam bërë çka dush. O vlla, besoj, nuk e diskutoj këtë pjesën më burr. Po Ose, për zotin, të themi gjë, me rob shtëpie se unë për shembull ti e di që unë herë s'rrim mirë, herë ngacmoj njerëzit, herë bëj shaka. Për zotin e vllai menimi im është që ti si je çun për TikTok. Unë se kuptoj për çfarë rriti këtu më burr. Ç'a Po shok, jam hin TikTok për çetër gjë, po nuk pse del kjo kur pse del më qet punë, është çetër gjë. Po jam hin TikTok është shok se s'kam nevojë për TikTok. Jam hin TikTok për çata që shohin fe, që shohin heroj, që ta se unë ik truni mu për zotin për si gjana. Edhe tani fillojnë këta, po shok, kur njeri që e shon nga veç pak. Ai që e shon Aronin e ka direkt për famë. Hajde mu e të unë s'kam famë. Ama po, Aronin që e shon e ka për famë, shok, për shka e shon Aronin që s'boni gjë? E ke për famë. Ti të vllai, pse mu për çam shajnë? Unë si kam bëjë gjë Edhe njeriu edhe ty. Ti ki famë, nesër si t'ja nisi me të sha, di se e kom bo për famë, o shok. Po, marr po, se po si pa ta bëj gjë njeriu, unë s'di si është puna, e kupton? Po që e ka Nisi me bo filma pej Suedijes, në Itali, e dhe që jena rreth shtëpie, po filma e në Tiranë, Tiranë nuk pot. Tani del, ai një herë e ka pranu, thot, e di që më kanë rraf, tash i thot kon e kanë rraf, edhe ato lujt, nuk ato lujt me mua ose me ty, ato lujt me njerëzit këta me legenat që janë do legena në për TikTok, e kupton? Po. Po pse i ka denoncu njerëz? Për shka? Mos denoncosh. Mos i si rro, pse i denoncon njerin? Është më njeri mbrana atje. E kanë marrë sot. Ose e unë se di pse i hapni probleme vetë, se broja im, se. O kush? Nuk- Unë nuk e kom Po, sha po. për zotin e madh edhe kur ka sha nuk e kom sha. E di që, e di që nuk e ke ram qafë, po pse tash me hap Po, një probleme vetes me shtetër, jo me njerëzit, se me njerëzit kush të bim qafë do përgjigjesh. Për Për zotin çfarë me as hap problem? për zot- O Grec, as nuk kom plas pasha Allahin për shtet kur a puna te është puna te karakteri dhe te morali. Nuk e lejoj hiç kur kon. O një tjetë, një tjetë mit sokole, çka dush një tjetë për zotin e madh, o shok, për këta njerëzit të te të sot që ju kena dalë që tyve. Pse nuk pse nuk kena dështu asnjëherë? Se na na se kena nguc kërkon, edhe na mbron Zoti, o shok me këta njerëz. Po vlla, Zoti të mbron me njerëz, po them se me pas probleme me shtetin më burr. A kupton? Unë këtë du të them se me sa kam pa unë ti si e çun që ke qef famën, si e çun që ke qef audiencën. Me rob shtëpi sel për kokë familjes të ta thënë si vlla, Unë e kom ti isha unë si ty, ti isha unë si ty, unë e jo me TikTok, po i dhe me gjithë telefonën s'u merrja fare, se mos me hyn TikTok nuk ç'a njeri më burr, a kupton? Unë o kush, unë e kom pas famë herët, jam mirë me muzikë, unë kom majt koncerte ki edhe video në për YouTube, kom majt koncerte në Zvicër shumë, kom majt, jam kon me kontrat, kom majt ko- koncerte në Tiranë, kom majt gjithkon, edhe s'um ka pëlqy fama për zotin e kom ndërprej vetë muzikën. Muzikë kom ba, po s'kom shku na për koncerte, pasha Allahin. Se s'um ka pëlqy, s'um ka pëlqy, po kë, këtu në TikTok jam hi për gjë tjetër, o kush, nuk jam hi në më më çu më më çu tjetri pa i bë gjë më sharap. Unë jam him për këta që shashin UÇK, që shashin Skënderbej, për që ta shak sa mik truni. Edhe ta dalin këta, dalin këta kurvat, kurvat e Moldavisë, e nisin le, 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 shaj, të bë Ti film. llogarit, Ha, po pse? ti llogarit. Ha. Pse s'e kap Aroni, pse pse s'pe kap një Aroni, pse s'pe kap një Selin, ku jeni? Në rrugën a kondej dje. Po, ose llogarit pak burr ç'a pretendon, ti pretendon se do kapësh ti dikë që shan fen, do e rrafësh ti do vej men. Ti llogarit me ç'a lloj njeriu ke të bësh, tjetri po shau fen, ka marru si njeri mër burr, a kupton? Nuk bën Zoti, puna për jo se mu do s'ka rrafësh ti do vej. Ai Për llogarit ç'a lloj niveli mund të jetë, a kupton? Për zotin fe muslimane Krish, Krishtin kur ta shon për mu s'ka maruaj, pa pa e shtin dorone. A kupton? Edhe ai gjak ftohti me ato s'jam i knaqt, unë e këta e pranoj 100% s'jam i knaqt. Kur dali atëherë shife e shka bëj. Dhe ja kum dhon premtimin, i kum dhon privat. Po s'të erdha thosh qeni legen kufsha, se e di edhe ku jeton. Edhe shtëpinë ja di. Po, por, po, po. Atëherë kur kur të thehet ka me dur, ne të fol prap. Sa a jetë nuk e ka gola shok këta nuk kanë kështu, nuk kanë të na në Kosovë i thonë nuk kanë ynyrë në fytyrë, nuk kanë marrë shok. A, Këta rrafën e legënosën edhe prap rrinë sikur s'u bë kurrgjë. A kupton? Po. Më mba mua ashtu, jo, jo me që keq, po më mra shpull, ja ka i nanën për zotin nuk një TikTok deri ti shkëm janë nxjerr zemrën. Unë s'du, unë s'du, në në herë deri para ca kohësh se edhe më vinte natë kështu kur më shante në njëri, po tash jam bindë burrë, e kam pranu me veten që po hyre këtu do na shajnë, edhe është e katër e dalun këtu shaj, Selën del Shela, Sela më shan mua edhe ky muhabet vazhdon se me me shanë njëri me ta pas bë borxh, ja bën hallall. Po del ai shan atje do dalun ta shaj është muhabet po po na shoh. Ti shan ata shan, se ti e ke tash ti e ke leju me të sha dhe e shan prapë, e kupton? Unë e shok, Po këtë më po them shajnë, edhe kam dhënë dorë. Jo se kam leju, po nuk ke çaj bën se nuk mbarojnë. Orë shau gjak ftohti e rrafe. Do dal unë, do ngrihem unë do të shaj nesër, do më rrafësh, do dal X-i. Nuk mbarojnë këto ose nuk për ditë shtohen, nuk mbarojnë. A kupton çfarë do të them? Nuk është se Po, po. rrafe një edhe nuk mbarojnë, ja, shau ai, do ngrihem unë nesër, do të shaj unë, do më rrafësh, do më rrafësh, mu do dali tjetër. Është pro- është problemi se a problemi se më dhem zemra se robt e mi kam vërr nuk u- ai nuk ka- ka drejt me mi sha robt e mi. Se ti shava robt e tu i kom sha të mi, ta kush. Po e kuptoj, më e kuptoj, këtë do Po të them. thonë robt e mi, a ke a Nuk ai të desh mbarojnë. problem. Ai të Nuk desh problem, mbarojnë. po pritëm dalim, jam marrë shtëpia, pritëm dalim për ndjekum, kafsh kafsh qasitrimi. Po nuk guxojnë aku se kena hec, gjithkund kena hec, kena po, kena nejt në mes qytetit, kena shku kas mos e shok, na kanë përshëndetur, na kanë ardhur, na kanë bë foto, kena bë muhabet. Pse s'na kapëm, s'na rretën? Le mërë Po, kush. mër, po. Ore, jam dakord, unë, jo se kam pranu me msha, o kusho, po problemi është që kam pranu se nuk i dilet, nuk marohet. A kupton, nuk, nuk, nuk i nxjerr dot fundin. Unë për shembull, unë s'do kisha bë si ty, mu po të më shante njeri dhe unë s'do ma pranonte sedra ose karakteri, do i kisha qi rob njerit, edhe do dile nga TikToku, se po hyre këtu, ti robi më i mirë qoftë, do të shajnë ato, si ty si më horë pshirë, do i pa i bë gjë. A kupton? Mëre, mëre kush ai që shon se unë e di se jam rritë se e kam trunin. Ai që më shon, unë nuk e shaj kurrë në jetë, një ta rrën, po pasha Allahin di se nuk pshton. Sot dushni të vjeni të kërkon falje, nuk, kum pa, nuk pat punë me ardhë mu më sha mua, kurse nuk i bona kur gja, unë i kum shkru në privat gjak mutit, i kum shkru në privat, o kush, e ka atë video, thash se nuk ka lezet, thash, nuk a marrë thash pite që ke bo video ashtu, Kosovo, ko, janë kosovar serbe, bes prema. Përfshin ti do njerëzi, jo kosovar, komplet, a kupton? Po. Tani, i kum shkru në privat, u fut, u fut më njëherë, qatë moment u fut në live. U fute Aroni e ka nis të sha. Edhe s'ka, edhe mo ka vazhdu ai një javë ditë të sha shok. A kupton sha sistemi? Shot shot bën unë se më shon. Do të bësh ta zoja zoja jem. Pa hajde ku tash ti ku mete tash ha. A, ata qepën kryt po. Po e ke flok për zotin, si mos ta ka kryt e qame, unë e gres ty të kam bërë gjithë tam publikut. Po po se pat kryt e qame. Osha ka ne, unë e kom marrë se ka ne në spital deri në mëngjes. Ti e ke bë për veten tate, nuk e ke bë me mush menjën mua. Si ta besoj unë si jo, ti po e ke bë për Po, vete, unë i e rehat kam me bërë veten, as plasi hiç, është dal video, s'është dal video. Janë plot tjerë se e kam telefonin polici, janë plot tjerë që janë rraf jashtë TikTokit, unë si qes ata, shok. Po. Kam plot ata ata kanë pas punë jashtë TikTokit, kum kanë sha, i kum taku, i kum rraf, i kum bë video, po kur s'jav qes aty, se është ashtu puna se s'm ka shoh në publik, po ti mos më shoj mu në publik a kush. A do probleme mu hin privat shajëm, ther, ta jap numrin WhatsAppin, këna dush ja çaj numrin, therrom, kur të lirohen ashtu, po ti ka onë, si ti ki onë, di që jam legend më më i madh. U ku du shkoj. Ta në venet shkoj. Edhe nuk ka nevojë, hiç më marrë, se shkoj vetën e. Mos të më vje bile, se thot hajtë se ku ka bazët, ku e kam bazën jam i fort. Po shkoj te baza vet, ku na dush. Po më hypin qafë. Po i hypa në qafë, shok kam frikë. Ja, do, shtu i kartë tjetër të na sha. Po ky çka ka ardhur, burrë? Doli, ja, doli të na sha ky fajri tash. Ja rap. Ose e liki se ka të ka vllat për qafoj. Hajde, Hajde gjona. hajde rëzot. Po ky kari çka ka ky, ky vari karsi, çka ka ky? Hare byth qirë, prano live-in, na fol këtu, na shaj këtu, na ha këtu karin. Vari kars. Kok pill. Rrot kari. O Kris, mirë mbrëma. Po qa keq për zotin, e më plasi kari mu. Më plasi kari mu se po më shan fari, nuk e shefti? Nuk e shef se është të më rrojt kari? Ah, okej, o Zek. Okej, Zeka, po të besoj. Iku fari tash. Iku fari tash po të shan, o vlla. Nuk po më shan fari mu tash që iku, se kur ka qenë këtu kam shku me taku, unë s'më ka dal. Ça lidhe ka, unë nuk jam besprem. Nuk jam besprem. Ça lidhe ka, ai deri dje është të mira telefonit mu. Tu fol. Po unë s'kam qef kur këtu më fel, këtu më fol telefon e mrapa më fari e di. Fari e di që unë s'jam besprem. 10.000 euro më kanë dhënë mu për atë karin. 10.000. 10.000 euro më kanë dhënë për atë karin, e keni me mesazhe, e di dhe i, edhe nuk jam un tip kështu që të shese që të blej. O vlla, po se kena i shok farin ti, ore po se kam shok, po nuk shes dot or burr, s'jam mësuar i qifsha ro me shite me ble vari karin. E mendoj si te vetja ime tash me i shku në njërit me taku për kafe me marr katër veta me traf, a kupton? Nuk i bëj dot këtë lloj muhabete shumë, me i shi ro, me shit. Po se bëj.